Grupi parlamentarit të UCSU-s së Bundestagu në Gjerman votoi pro hapjes së negociatave me Shqipërinë, duke autorizuar qeverinë federale ta mbështesë Tiranën në mbledhjen e Këshillit Evropian tetorin e ardhshëm, por qëndrimi i tyre dakordsuar dhe me SPD-n ka një seri konstatimesh dhe kushtesh që Shqipëria duhet të plotësojë më pas. Hadjusi Enen disponon dokumentin e hartuar, ku mes të tjerash kërkohet zgjidhje e krizës politike. Bundestagu Gjerman u bën thirrje me ngulm të gjitha forcave demokratike në Shqipëri, që me njëherë të bëjnë çdo përpjekje për të kapërcyer sa më shpejt këtë krizë përmes dialogut politik, sepse përndryshe rruga për negociatat e antarësimit do të bëhet në mënyrë të konsiderueshme më e vështirë. Në këtë kontekst kërkohet që të sqarohet më njëherë legjitimiteti i zgjedhjeve të 30 qershorit. Zgjedhjet vendore të 30 qershorit të vitit 2019 ishin kryesisht paqësore, megjithatë mungon një vendim mbi ligjshmërinë e tyre. Nevojitet një vendim urgjent i gjykatës kushtetuese për ligjshmërinë e këtyre zgjedhjeve. Parlamentarët gjerman vërejnë gjithashtu mungesën e dënimeve për sa i përket krimeve zgjedhore. Prokuroria ka ndërmarrë një hetim kundër atyre që akuzohen për blerje votash. Megjithatë, deri tani nuk është lëshuar asnjë urdhër arresti. Duhet të fillojnë menjëherë procedime penale dhe të përfundojnë shpejt sapo të vërtetohet një dyshim për veprën. Dokumenti në fjalë nuk përcakton një datë konkrete për konferencën e parë të antarësimit dhe këtu fillojnë kushtet që nisin me vënien në punë të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë për të vijuar me reformën zgjedhore. Të merret vendim për reformën zgjedhore, e cila të jetë në përputhje të plotë me rekomandimet e OSBE Odirit dhe siguron një financim transparent të partive dhe fushatave zgjedhore, si dhe të bazohet në rezultatet e komisionit ad hoc të reformës zgjedhore. Rishikimi i draftit të përgatitur atje duhet të bëhet në një dialog të hapur dhe gjithëpërfshirës të gjitha forcave politike. Kushtet shtohen për mbajtjen e konferencës së dytë të antarësimit dhe hapjen e kapitujve të parë të negociatave, ku kërkohet zbatimi i ligjit për reformën zgjedhore të iniciuar, fillimi i procedimeve penale kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët nuk u kualifikuan në procesin e vettingut për shkak të sjelljes së dënueshme, fillimi i ndjekjes penale dhe eventualisht i proceseve gjyqësore kundër atyre që lidhen me blerjen e votave në zgjedhje dhe ndjekjen serioze dhe të shpejtë të procedimeve, angazhimi i strukturës speciale për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar dhe aftësia e saj për të punuar. Bundestagu kërkon qeverisë gjermane që hapja e kapitujve të nisë me gjyqësorin të drejtat themelore, drejtsinë, lirinë dhe sigurinë. Hapja dhe mbyllja e kapitujve të tjerë duhet të varet nga përparimi thelbësor në këto fusha, thekson dokumenti.